Banorët e fshatrave të ndroshit nuk do të duhen të shqetësohen më për shitjen e produkteve ushqimore. Së shpejti ata do të kenë dhe një treg shumica për produktet bujqësore, duke thyer monopolin aktual që ka tregu i vetëm agro ushqimor që ndodhet në kryeqytet. Gjatë takimit elektoral me banorët e ndroshit, kryebashkiaku Erjon Veliaj deklaroi se përmes këtij vendimi do të jepet një impuls i ri zhvillimit të ekonomisë lokale. Ne themeluam agjencinë tonë të tregut shumicës publik, jo privat, për t'ju përgjigjur kërkesës së shumë fermerve këtu, të cilët më kanë thënë gjatë gjithë këtyre viteve, na rropën atje në Kashar. Le ta bëj privati, por le të ketë dhe një shtetror. Le ta bëj ai me lek dhe kush do të shkojë atje, por le të ketë një alternativë tjetër. Krijimi i tregut të bashkisë, i tregut privat, i tregut publik, që të konkurrojë tregun privat dhe të japë një alternativë tjetër për fermerin ton, ku mund të shesi sa të doj, kur të doj, pas një barier dhe pas një penges, është mënyra më e mirë për të qiru këtë situatë. Ne kemi... Por për ndroshin vjen një tjetër lajmi mirë. Autoriteti rrugor shqiptar dhe Bashkia e Tiranës ka nisur sot punimet për rikonstruksionin e rrugës së vjetër, që lidh Tiranën me Durrësin. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, i shoqëruar nga deputetja e Partisë Socialiste, Blerina Gjulameti, inspektuan punimet në rrugë, ndërsa theksuan se rruga do jetë në shërbim të banorve, me kushte shumë të mira gjatë kësaj vere. Është një rrugë e cila ka pas prej kohësh nevojë për një dorë, kështu po bashkojmë forcat. Arëshëra do të bëjë aksin kryesor, të gjitha riparimet të nevojshme për një rekonstruksion, ndërkohë që bashkia do të bëjë të gjitha thesat edhe qafat e rrugëve. Duke qenë se me mbarimin e zgjedhjeve në datë 30 qershor, pastaj fillon gjithë sezoni turistik, pra shkoa kur shumica e Tiranës largohet për të shkuar në plazh, ne parashikojmë që një pjesë e fluksit përdori gjithë segmentin e Tiranë ndroshit. Jo vetëm kaq, po shumë prej perimeve, frutave, malli që shkon në tryezat e Tiranës duhet kalojë nga kjo rrugë. Brenda 20 ditësh, 3 javë, do të kenë mbaruar, le të themi, riparimet kryesore. Me fokusin tek zhvillimi dhe i zonave rurale, Veliaj theksoi se krahas përmirësimit të infrastrukturës kryesore, do të vijojë puna edhe për projektin e rrugëve të brendshme të ndroshit.